Mix and Shake on Air. Jemi kthyer në studio dhe do të shkojmë tani në lidhjen e radhës direkte me një nga artistët më të dashur shqiptar. Ai është cilësuar si dhe artisti më i mirë i ri i vitit. Ne kemi patur fatin e mirë ta kemi dhe në studio, kemi në këtë lidhje direkte Kubën. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne jemi shumë mirë në fakt, por duam të dim se si kanë qenë këto ditët për ty dhe nga po na flet. Mirë, kanë qenë shumë mirë këtu në Gjermani. Kemi pas disa punë që na kanë ndalu me dalë, po na kanë bërë vetë pak më lehtë. Guxoj me dalë vetë me shëtitme. Kuba, po me punën si ka qenë kjo periudha? Ke mundur që të punosh nga shtëpia dhe je përshtatur me rregullat? Po, çe këtu e kam. Pra, po të jesh të punu para të punu të vesh tajmë qele. Okay. Alla, po të punu për shpije. Shumica të punu për shpije, po ja kanë fillu apet me nalon me hinë për zyre, me nalon me hinë punu apet atje. Mirë, në fakt, ne fansat e tu të Shqipëris kemi ngelur në produksionin e fundit në ajer. Dëgjojmë dhe dëgjojmë atë ndërkohë që jemi duke pritur dhe një surpriz tjetër, apo është ende erët për të folur? Ishala dhe një surpriz, kom pas shumë ko për më shku kam, kom pas shumë, kam shumë ideja. Dhe ta shumë puna me të gjithë cilën ide me morë, cilën ide me kryme për fundu me Balkanën. Po kam që, kam e kanë shumë interesant se nuk kemi mundësi këtu me dalë me në qizu videoklipa, se është ndalume me ma shumë se tre persona me kanë bashkë. Dhe me thonë dhëtë me radi që ishën fije, me gjithë një ide. Me në qizu kangën, me regjistru videoklipën, fa, jom të punë. Okej, okay, ne do të presim. Mirë, po parë se të kalim të ato projektet e reja, unë do ata pyes Kubën pak për në ajer. Të më thuash pak se si është pritur nga ndjekësit dhe sidomos fanset e tua vajza. E kam prit shumë mirë. Teksti edhe krejt, kështu kam në azdi që me thonë, për mu kam pak se pun beba e dytë që e kom bërë. Beba pak këtë kam nga me gjikë, da me thamë të jom kom pak nësi kurios që ishë priti njerës, po shumë mirë që ata fanza që e kom pas të dojnë kongën, ata fanza që nuk i kom pas që më bërë fanza, që e fjo për qenë e okay. Kje kongë, da me thamë ka dojnë shumë mirë. Kuba, erë në fundi që ne të patëm në studio, me njëherë pas të përfunduam së bashku intervistën, ti shkove për të performuar në një nga, në fakt ishte një, besoj një nga të ambjetet ku bëhet muzik live, jo klap, me sa mbaj mend. Të ka munguar Shqipëria, se unë di që ke dhe shumë isi këtu. Po mungan shumë. Edhe shumë kesh që nuk puna lojnë me uthtu, se po kam qef nuk thuj atet, po kam qef, si do mos ushqimi që po mungan, se nuk të tu jetu vetëm, do me thom vetëm ba buke heq, ba shimë shqip në poa, po mungan atmosfera, po mungon njerës, po mungon lokalet. Po të mungon gjithë shka po thuaj se. Po familja? Po vizhen ku atë. Si? Na tregu pak për familjen, a janë atje, apo janë këtej, ke mundur të flasësht, të komunikosh me ta? Mujnë me folë dhe me komunikun, i kam kështë motrat, vlan, i kam pak me largë, i kam një ure gjysë nanën edhe vlan, edhe motrën edhe tjetra motrën në Zvicër. Shumica e familjes në Kosovë atje, to me thonë edhe me ata vishë të folë me Viber, të folë me WhatsApp, mirë që kemi qëto mundësia me folë. Po, nona e ka të ashtë ditë lindjen, kam edhe ditë e sabja sërë. Edhe 9 ditë e ka ditë lindjen, 8 ditë. Do t'a urosh për me e Viberit në këtë rast. Bëqish më kërë edhe kadal kadale. Me shku me vizitu mamin, se kom pa që 3 mujë. Oh. Edhe vokuar. Kuba, le të shpresojmë që kjo situata do përfundoj sa më shpejt edhe gjithë do mund të takojmë familjarët tanë, se vërtet malli na ka marrë shumë, sidomos për ne që nuk i kemi familjet pranë. Unë dua të të pyes pak për ata miqtë e tu artistë që ke këtu në Shqipëri, me cilin ke komunikuar më tepër? Cili është ai që të ka bezdisur çik më shumë dhe të ka marrë në telefon në Viber apo në video call për të ditur se si po e kalon ditën? Kom fol shumë me disa këngëtarë dhe tek shkruzë producentë, apo kështu shok që me ba shumë shok mush, me Fifi në shumë okay. Kanta kom pa kemi fol. Dhe më ka një mund fart, ta manë për në fillim, se në fillim nuk i dijet si me kalu, me kam qish projekte, qish me ja fillu projektin, qish me vazhdu projektin, edhe më ka një mund fart.
edhe disa, plat disa tjerë, plat që jem kom të konga magjike, edhe me ata gjurijes, Miss Rose of the Stone, edhe me Unite, po i përshëndesim. Po i përshëndesim krejt, se krejt më kanë nëmur me krejt jemi në kontakt mirë, edhe shola krejt në mirë edhe më mirë. Do me thënë ne të bëhemi gati të presim do një bashkëpunim, do një surpriz? Shola, nuk i dhije ta njo. Herë në fundi që të patëm në studio, nuk na fole shumë për gjendjen tënde emocionale, atë shpirtërore. Të kemi ende single, apo? Po, hala single. Okej, okay, të gjojnë gjitha vajzat po, të cilat janë fanse. Po, të bëjnë gati tani, t'i shkruajnë pa fund. Mosu mërzit, do me thëmë pas kërkesa, vishë do të vinë pas emisionit, por Kuba është ende single. Të. A merr shpesh mesazhe nga vajzat që janë fanset muzikës, nuk po them nga miqtë tu që dhe ata e duan fort muzikën tënde. Ka plot mesazhe, po kështu edhe që folim mes vete. Dhe kohë në fundit nuk kam pas shumë kohë. Me këshirë krejt mesazhe se me punë me kam bërë shumë sene kemi pas për me punu. Dhe i pata shumë ideja për në piano me lujt, do me thonë nuk i kam këshirë krejt mesazhat. Po tani jam pak ma lirë, edhe ta shë kom mundë si jenë më këshirë mesajat më këshirë, që janë ka shumë bashkë. Kuba, ka nga të fans e ndoshta, ose dhe fans e posesiv që të shkruajnë, të lutëm, a mund të flasim telefon, ose më dërgojnë një dedikim, një video, ka ose kërkojnë të takojnë? Ka do, po që flasim edhe nëse kam probleme që më shkruajnë, se që ata po kam ma shumë kur ka mundësimi jo një mund dhe qka jo një mojnë. Që ato se një, kështë edhe me sene familjare private dhe me ata që janë bashkë në Team Kuba, është një grup Instagram që kanë hapë edhe të jomre në qëtë grup. Dhe kur, përshëndetje ka i Team Kuba. Edhe kur kam mundësi, kur kam ko, po hi aty në grup, po këshirit që janë a janë mirë, a kam nëj sem një një mund dhe i shka qashë. Ok, fantastike, je pranë tyre do me thënë. Kuba, po për verën ke menduar ndo pak se ne këtu po përpiqemi shumë që t'i kthemi ati normalitetit edhe po mendojmë shumë për pushimet e verës. Ti do rikthehesh këtej apo? Po, direkt kur e marrim vesh Qiqilën në aeroport ata vet. Me hi online, me rezervu biletën edhe prapë në Shqipëni edhe në Kosovë. Okej, okay, do të kemi këtu besoj verës. Inshallah. Nëse Qiqilën në aeroportat, në siguri jam aty. Le të shpresojmë. Kuba, për ta mbyllur këtë intervistë, duam një këshill nga ana jote për të gjithë ato, jo vetëm ndjekësit e tu por shqiptar kudo që ndodhen dhe po qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Le të themi që vetë izolimi është në ditët e fundit dhe gjithë kjo po përfundon si një ëndër e keqe. Ju themi që të jenë të kujdesshëm, ndoshta një këshill nga ana jote. Qashtu, këshilla jem është hala me konë kujdeshëm, edhe nëse na lirojnë apo e të medalja, hala do të konë pak kujdeshëm, po mos me pas frikë, se na vish që të kohë këtu e kemi, edhe duhet me shfrizu, me jetu mire dhe me ditë ato senet mire që ndodhë dhe me to enjoy, s'po di që shme falë në shqipë. Ti vlerësosh. Qashtu, ti vlerësosh, se cële moment që mu me shme vlerësu. Po hala me pas kujdeshëm. Okej, okay, unë dhe Livia duam të të falenderojmë për këtë intervistë. Realisht na bëhet shumë qefi që ti je mirë dhe mbi të gjitha vazhdon të punosh qoftë edhe nga shtëpia dhe shumë shpejt. Edhe pse nuk na tregove shumë, do të kemi një surprizë nga ana jote. Patjetër, na të do presim. Shumë, faleminderit shumë. Të përshëndesim. Të përshëndesim. Mirë, unë do thoja që patëm një intervistë shumë të këndshme me Kubën, artistin që e duan shumë shqiptarët dhe realisht ka ditur të rëmbej zemrat e jo vetëm vajzave, por gjithë atyre që duan muzikën e mirë që nga kënga magjike. Në fakt edhe nga ndjekësit e shumë që Kuba ka, por edhe në komentet në YouTube kanë vënë re që e krahasojnë dhe me James Arthur. Sa mirë. Është James Arthur jon. Kuba është më mirë se James Arthur. Normalisht. Se e kemi dhe shqiptar. Mirë, do të kalojmë tani në publicitet për të kthyer vetëm pas pak.